Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Të gjitha gra duhet të adin, jasti të hish më në fund, njollat e djersës nga dysheku juaj. Një dyshek luar një rol të rëndësishëm në jetën ton, por njërzit nuk din ta pastrojnë atë të si që duhet, pasi është diçka që vetën pastrimet kimike mund t'i japin një zgjidje. Nëse dëshironi të pastroni vëndin ku flini nga mikrobet pa pastrëptit, por edhe nga gjurë më që lëmë kur flem, atëherë erë ndishni këto këshilla. Qfar do t'ju duhet? Detergent të ro pluhur, ujtë të ngrot, u dhe zdimet. Përzdini një të dytën luk gjele detergent pluhur me 250 ml ujtë të ngrotë, shtoni përziri në një shishe specifike dhe sprucojni në bidyshek, e lini për 10 minuta dhe më pas të fërkoni letë me ndimën e një forqeja. Përse duhet të hitni sot buke në bidyshek unë tuaj. Pastrimi objekteve të caktuar në shtëpi nuk është gjithmona që i letë sa mund të mendohet, sidëmon s'kur bëhet fjalë për objekte apo pajisje me përmasat të më dhaf, si që është për shëmbull dysheku. Për një gjumë të mirë, duhet të zhjithni me pa tjetër një dyshek të mirë dhe komod, por jo më pak i rëndësishëm është pastrimi i ti. Ndryshën nga shtroja si qarqafët, jasë dhe këllëfët e tyre, i organi dhe bataniet të cilat lanë me njëherë, dysheku nuk mund të pastrojt a që lehtësisht. Shpesher dysheku është një vatër mikrobesh dhe bakteresh, që u shen nga plura dhe papas e akumuluar në të. Gjithashtu dysheku dhe përton likuidet të ndryshme trupore si djerë sajtë të tjerë. Produkti i cili pastron dhe në thellësi dyshekun dhe eliminon të gjitha toksinat është soda e bukës. Pastroni fillimisht dyshekun nga papastërtitë sipërfaqe si, si flokët, qimet publike, ose ndo një thërime nga ushimi që mund të keni ngrën. Për këtë ju duhet një forë ose fshesa me korend. Më pas, mirë një gotë ujë me sot buke dhe hidhen i mbi një stit ose kules qaj. Spërkateni gjithë gjisti për e dysheku tuaj dhe lërin të veproj për gati një orë. Kur të ktheni në dhëmë, do të shihni se si soda e bukës nga e bardhë është këthyrë në gri, pasi kam bledur të gjitha mikrobet. Shieni së rirë si përfashen me fshesën e korendit dhe më pas përkatën i me disa pika vaj esencial për të rikëthyrë freskin dhe aromën e kënçme. Këtë truk pastrimi duhet përsëritur të pak tër një herë në muaj. Dysheku është një nga gjërat që për përfat të keqë pastrohet më pak në shtëpi. Ato e veshim e qarqaf të pastrë dhe të parfumosur, por harrojmë se dysheku ka nevoj të pastrohet të pak tër një herë në javë. Nëse dy sheku nuk pastrojt, a i transformohet në një vatër pluri, mikropesh dhe bakteresh. Këto të fundit jo vetëm që prishin gjumin, por edhe shkaktojnë allergji. Pastrimi i dy sheku nuk ka të bëj aqë shumë, me mungesën e dëshirës, por ndosht të thjesht në glizhohet. Hapi parës që të hishni të gjithë qarqafët, më pas mërë një një kules të pasër dhe hidin në të sodën e bukës së i të gjithë dyshekur me sot buke. Ky i barë do të eliminoj të gjithë aromat e këqia, duke përthithër pa pas tërti dhe lagështin. Soda e bukës duhet të qëndrojnë bi dyshek për të pakëtën një ore gjusmë. Pas kësaj kohë, shtroni sërish qarqafët e pastrën bi dyshek pa hequr sodën. Mosu shqetësoni për sodën e bukës. Në kryet të javës tjetër, kur të lanë një qarqafës të rishë, përdo një fshes me korend për të thithur sodën e bukës nga dysheku. Një alternativ tjetër është që sodën e bukës ta fshingi me fshes me korend, që pasorës së parë që ka qëndruar nbi dyshek. Me gjitha tërë një pastrimi thellë kërkon të pak të herë në javë. Nëse dëshironi që dysheku juaj të mbaja rënd të mjërë, atëherë mund të spërkat njëme t me disa pika vaj esencial me aromën e preferuar të lules tuaj. Të vendos në sot buke në dyshekun tuaj, të gjumit mund të jetë diçka e që por është një mënyrë e shkëllqyshme për të mbajtur dyshekun të pastër dhe të lirë nga merimanga dhe pluhuri. Këtu do të mësoni një mënyrë tjetër shumë të thjesht dhe të shpejt për të mbajtur dyshekun tuaj të pastër. Gjatë viteve dysheket mund të grumbullojnë shumë baktere, merimanga, pluhur, madje dhe parazit. Në afat të gjatë kë mund të qojnë alergjisti dhe në probleme të lukurës dhe të frimarjes. Për bërës si të kryesori kësaj recete është soda e bukës. Vetit e saj kanë efekt në eliminimin e baktereve nga të gjitha lojt e si përfaqeve, dhe kjo e bën atër një dezinfektues shumë efektiv. Përbërësit janë dy gota uthull, një forqë pastrimi, shesë elektrike dhe sot buke. Spërkatëni me uthull dy shekun dhe fshieni mirë. Lërni dy shekun të teret mirë dhe pastaj vendosë një sot buke në tërë dy shekun. Pris një 30 minuta dhe fshieni me fshesë elektrike. Këshilohë që këtë të atë bërë një dyherë në vitë për të ruaj të freskin dhe mbi të gjitha pa pas e shtratit tuaj të gjumit dy truke të thjeshta për të patur qarqaf të bardh dhe akull. Në shtëpine gjithë se cilit për nesh gjendën të pak të njëse qarqaf është të bardh, ndoshta më shumë se një. Shpesher mama tona krekosen ose mburën parafshqinve të i indej në balkon, por jo gjithmonë qarqafët e bardh mbeten të tilë dhejë në fondë. Njohat e djersës ngren në ngrenë këmbanën e alarmi të këtë gjitha zonjat, larja me zbardhu e së robash është zidhe e parë që ju vje në mëndje, por zbardhu e si është një kimikat me efekt gërryes që dëmton pëlluhurën e qarqafëve. Këtu do të mësoni truket të thjeshta që do i bëjnë qarqafët tuaj të shkëlqen nga pasë tërëtia. U thulë mollë dhe kripe trash deti. Nëse vini re njolla sekrecionesh menstruale në çarçaf, mos nxitoni ti lani më një në lavatriçe. Në një legen shtoni 3 lug krip të trash deti, 3 filxhan kafeje me uthull molle, si dhe ujë sipas madhësisë së enës. Përzini dy përbërësi dhe më pas shtoni çarçafët. Lëreni në ujë për 5 orë. Në fund lani në lavatriçe si zakonisht. Rezultati do t'ju lërë pa fjalë sot buke dhe njëse shte dhe alkohol farmacie. Kjo përsirje shumë e dobishme në rrasën në qarqafët tuaj, ka njolla dirse, bëni një pas me 2 lukë gjellës sot buke, 2 lukë njëse shte dhe 2 lukë me alkohol farmacie. Idhe një këtë mas në vëndin e detergenti dhe lanë një qarqafët me temperatur të ullët. Mosur shqetëson, një aroma alkolit nuk do të ndijet pas larjes kur t'i palosni do t'ju duket si kur të keni blerë të reja. Si të zbusni qarqafet e vjetër Qarqafet janë një pjesë shumë e rëndësishme e shtrojës e cila është gjdo ditë në kontakt me lëkurën, si pasoj për thithë lënqet e ton, bledh baktere dhe mikroorganismat të plurit e të tjerë. Për këtë arësui duhet kushtuar më shumë rëndësi larjes të tyre. I gjena e mire qarqafëve ka një ndikim të drejt për drejt dhe në cilësin e gjumit, por edhe mund t'i prisha ta, edhe pse mund të përdorni qarqafë prej pambuku, ose fanelate, pas disa kohë shkryojnë buba dhe bëhen shumë të ashpër, asa ju duke si kur poflinim biletër zmerili. Kjo ndosë si pasojës asisë të te tej për të klorit në ujë, përmbajtjes kimike të detergjentëve dhe zbutësve as pak cilësor, si dhe mungesa e kurostjes. Por ju mund të riktheni sërish në gjëndin e më pashme me një truk shumë të thjesh dhe ekonomik. Për bërstit janë 200 ml uthull të bardë rushi, 50 g sot buke, ujnë grot dhe 5 luk gjele qumësht. Përzini të gjithë për bërstit bashk dhe rua një masë në një shishe. Pas të keni larë qarqafët, palostin i dhe futin i në legen, ku keni hedhur para prakisht të zbutësin dhe lëreni për një ose dë dy orë. Ose mund të hidhni për në një shishe dhe ta përdoni direkt në lavatrice në shpërlari e fundit. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, Nësi keni dëgjuar dhe pëlqyra to, faleminderit që e pat videon ton. Shpërndani këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!